Tere, përshëndetje të gjithë, përshëndetje e ndëruar Presidente Jayaga, përshëndetje e ndëruar Ambasador Honel, të ndëruar të praneshëm, përshëndetje Igor nga Rjeti Grave, UN Women, Media, Komisioni Qeveritarë, se ma i rëndësishme në fakt në procesin e njohjes dhe verifikimit të dhunës seksual gjatë luftës. Më lejoni shuki nga Conflict Resolution Center dhe të ndëruar të praneshëm, më lejoni edhe njëherë t'ju uroj mirë se ardhje në këtë event apo punëtori për të shënuar ditën ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara si ditë ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale në konflikt. Ditë kjo, e cila në të vërtetë përkon me miratimin e rezolutës 1820 me 19 qershor të vitit 2008 nga Këshilli i Sigurimit, ku Këshilli ka dënuar ashpër dhunën seksuale si një taktikë e luftës dhe pengesë për ndërtimin e paqes. Fatkeqësisht, kur ne po e shënojmë këtë ditë edhe sot në botë me mijëra gra, nëna, vajza, të reja, janë prej e fushbetesë së konfliktit të luftrave, vetëm pse ato janë të parë matosura, përdoren si mburoje luftës për të shfrytzuar urrejtjen ndaj armikut në trupin e tyre dhe shpesh janë viktima të dhunës seksuale, viktima të trafikimit, viktima të terrorizmit, sklave seksuale, detyrohen të bëjnë martesat e detyruara, duke i bërë ato edhe ma fragile, duke i bërë ato edhe ma të pabarabarta dhe duke i këlluar edhe mëtej vujtje dhe dhimbjet në vendet ku zhvillohen luftat dhe konfliktet. Shënimi i kësaj dite në fakt synon të rrisë ndërgjësimin për nevojen për t'i dhënë fund të dhunës seksuale në konflikt, për të nderuar viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, ato të cilat nuk janë gjallë në mesin tonë, për t'i nderuar viktimat të cilat kanë arritë të mbjetojnë këtë tmerrje të luftës dhe për t'i nderuar dhe gjithë ata të cilat jetën e tyre ja kanë përkushtuar kësaj çështje dhe edhe sot luftojnë për ta eliminuar këtë krim, jo vetëm këtu po në mbar botën. Ne si sot jemi mbledhë këtu për të reflektuar pak a shumë dhe për të parë ku jemi sot me njohjen e statusit të viktimave të dhunës seksual gjatë luftës dhe çfarë ka ngel për të bërë në raport me njohjen e beneficioneve të realizuara sipas ligjit për vlerat e luftës. Për informacione përgjithshme, ndoshta tri rekomandimet e fundit të dola nga raporti i Sekretariatit të Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në prill të vitit 2017, përkoj me gjitha zhvillimet që i ka Kosova, edhe pse Kosova faktikisht nuk është shteti i FKB-s, po asgjë se parandalon për t'i promovuar praktikat e mira, dhe në këtë drejtim dua t'i ndoj ndoshta tri nga më të rëndësishme, siç është të rishikohet korniza ligjore ku fuqimisht ky raport i inkurajon vendet antare të OKB-s, po edhe organizatat rajonale që të rishikojnë kornizën ligjore dhe politikat kombëtare për të siguruar që të mbijetuarit e dhunës seksuale të kryer nga grupet armatosura apo terrorist njihen si viktima legjitime të konfliktit apo terrorizmit në mënyrë që të përfitojnë dëmshpërblimin dhe trajtimin dinjitas. Po ashtu rekomandimi 2 thotë që të mbijetuarit e dhunës seksual të jenë të adresuar me legislacionin vendor dhe të kemi institucione ajune që i ofrojnë shërbime shëndetësore kësaj kategorie në mënyrë që për të parandaluar këtë krim të ofrojnë shërbime psikosociale, juridike, të ketë masa edukative në arsim dhe një varg masash afirmative për cilat mund të them që Kosova po hedh në raport me këto rekomandime. Rekomandimi 3 fletë për përmirësimin e normave të dënimit për krimin e dhunës seksuale, duke integruar mundësinë e mbështetjes ligjore me kujdes mjekësor, psikosocial dhe duke zgjeruar fushëmtarin në zonat rurale. Pra jep një tekst të veçantë qasin në drejtësi dhe në çdo moment thuhet që viktima duhet të jetë e përkrahur qoftë në aspektin ligjor, qoftë në aspektin psikosocial, vetëm e vetëm që ajo të afsohet, të inkurajohet që të dëshmoj në drejtësi dhe krimi të merr vendin e ndryshimin e merituar. Ne sot jemi mbledhur këtu për të reflektuar se ku janë viktimat e dhunës seksuale të luftës në Kosovë 18 vjet pas luftës dhe jo rastësisht e kemi emëruar këtë shënim të kësaj dite drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar në njohjen e statusit të viktimave të dhunës seksuale. Tani më 15 dite me radhë organizatat jo qeveritare të cilat kanë punuar direkt në shërbim të këtyre viktimave, organizatat jo qeveritare që kanë lëbuar dhe avokuar në njohjen e statusit të këtyre viktimave, kanë qenë zëri i vetëm që kanë qenë pranë me qindra, gra, burra, vajza, për dhe burra që kanë përjetuar krimet të mëshme gjatë luftës.
I tërë angazhimi jonë, ndoshta do të kishte ngelur ende në heshtje, sikur që ky angazhim të mos institucionalizohej, apo të mos i jepet prioritet nga institucioni më i lartë i vendit, si që është Presidenca e Kosovës, dhe ne jemi shumë falenderuës edhe për faktin se kjo ditë ka për qëllim për t'i falenderuar edhe gjithë ata të cilët janë angazhuar në njohjen dhe rikuperimin e viktimave të dhunës seksuale. Vjen për faktin se Presidentja Jajaga në vitin 2014 në fakt, krijoi këshillin kombëtar për të mbijetuarit e dhunës seksuale të luftës, këshill ky i cili arriti të koordinoj të gjithë mekanizmat e vendit, të jap hapësirë organizatave jo qeveritare, të ofrojë institucionet kombëtare vetëm e vetëm për të arritur më këmbë viktimën e dhunës seksuale, çon aspektin e rehabilitimit, reintegrimit, si dhe fuqizimit ekonomik. Për te i kësaj, gjatë këtyre viteve, u thyn heshtjet institucionale. Për herë të parë arriti që viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës të njihen si pjesë e planit nacional të rezolutës 1325, Gruaja, Pasha dhe Siguria. Më pastaj, në angazhimin e këshillit të krijohet edhe plani i veprimit apo plani nacional për çështjen e drejtësisë dhe një varg masës afirmative vetëm e vetëm për ta kthyer dinitetin e viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Gjatë kësaj periudhe treveqare, po themi se jemi vënë në proces dhe çdo mend që ka zgjat shumë, po ndjehemi mirë që organizatat jo qeveritare kanë pas hapësirën e mjaftueshme për të kontribuar në legjislacionin sekondar, legjislacion ky e cili e bën të zbërthyer zbatimin e ligjit për vlerat të luftës në raport me viktimat e dhunës seksuale, dhe ne si organizatë po ashtu ndjehemi mirë për besueshmërinë që kemi pas ndaj institucioneve për ta draftuar dhe udhëhequr draftimin e aplikacionit për njohjen dhe verifikimin e dhunës seksuale gjatë luftës. I tërë ky proces natyrisht që ka qenë në bashkëpunim të ngushtë me ambasadën e Britanisë së Madhe dhe iniciativën për parandalimin e dhunës seksuale apo PSVI siç ndihet ndërkombëtarisht, duke u munduar që ne të sjellim edhe përvoja ndërkombëtare vetëm e vetëm që ndërtimin e procesit, përveç që je munduar ta bazojmë mbi përvojat e mira në rajon, po edhe përvojat jo të mira në rajon, ta kemë një ekspertizë ndërkombëtare nga Britania e Madhe, për faktin se ju që e dini tani Britania e Madhe është lider në botë, e cila ka bën ndryshime dhe ka thyë heshtje duke i parapri iniciatives globale për parandalimin e dhunës seksuale dhe duke dalë tani më edhe me një protokoll ndërkombëtar për parandalimin, dokumentimin e dhunës seksuale në botë. Më pastaj mund them që në këtë vit u arrit deri në vitin 2015 është rëmbullaksuar tër legjislacioni, domethënë institucionet s'kan pas më pse të vonohen për faktin se çdo gjë ka qenë e gatshëm. Ka mbet pastaj të finalizimi i Komisionit Shtetëror për Njohjen dhe Verifikim, komision ky i cili përfundimisht në mars të këtij viti me një vendim të qeverisë u bë funksional, u zgjedhën në anëtarët, edhe ne si organizata jo qeveritare mund të themi lirisht që kemi qenë jemi mirë dhe rehat me përzgjedhjen. Për herë të parë ndoshta institucionet e vendit nuk kanë pas interferime politike dhe kemi të bëjmë një trup shumë profesional me një integritet lart dhe me një eksperiencë të dëshmuar edhe më herët. Më pastaj gjatë kësaj periudhe, organizatat jo qeveritare në bashkëpunim edhe me UN Women kanë arritur të draftojnë një mori modulesh, të cilat kanë për qëllim për t'i aftësuar komisionin për të ballafaquar me krimet e luftës. Nuk është e lehtë, ne që punojmë në baza ditore me krimet e dhunimit, mund të themi që e kemi shumë herë fshirë, shumë herë ëndrat edhe vështërsitë e pacientëve apo klientëve tonë reflektojnë edhe tek ne, prandaj e kemi menduar që edhe komisioni do të ketë shumë nevojë që të përgatitet profesionalisht për ta trajtuar këtë krim të luftës. Po ashtu, duke e ditur që shumica e këtyre grave, vajza, po edhe burave, nuk kanë një status të mirë social dhe shumica e tyre jetojnë në margjina shoqërore, bashkarisht me rjetin e grave dhe UN Women, këto katër organizata tani më të licencuara, do të përvishin një program për zhvillim individual ekonomik të viktimave të dhunës seksuale, vetëm e vetëm për t'i fuqizuar ato ekonomikisht dhe për t'i ecur tutje në shoqëri. Për më shumë u përgjën 4 organizata jo qeveritare nga shteti, të cilat do t'a bartin procesin bashkarisht me Komisionin Shtetëror, organizata të cilat do të ndihmojnë prej momentit të identifikimit, referimit, mushjen e aplikacionit, përkrojnë psikosociale gjatë procesit, po edhe pas procesit të njojës e statuset tyre, apo edhe refuzimit eventual.
Pra mund themi që lirshëm që një farë forme rekomandimet nga raporti i adresuar nga Sekretariati i Përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara në prill të vitit 2017 është në linjë me gjitha zhvillimet që i ka Kosova tani dhe mund të themi që në këtë drejtim tani në rrethana politike të reja jemi pak vonë në procesin e njohjes statusit të viktimave të dhunës seksuale. Jemi vonë për faktin se edhe jemi para një situatë të re politike, ku nuk e dim dhe sa do të zgjasin këto ngërçet politike në krijimin e institucioneve të vendit, edhe për faktin se fatkeqësisht ky grup i ndjeshëm shoqëror ka arrit në periudha vjetore të zvaritet për faktin që konstelacionet politike apo problemet në parlament janë kënë barë të cilat i ka ngecë proceset dhe kjo kategori është mbetë e heshtë apo e harruar. Për asë gjithash, na sot jemi mledhë këta shënuar këtë dit edhe kemi ftuar me qëtonë ndërkomtarë edhe institucionit e vendit të cilët ende kë bashdojnë të kontribojnë dhe pjesë agendave ditore është ende adresimi dhe nevojat e viktimave të dhunës seksuale. Vetëm e vetëm për të mos e lënë këtë kategori në heshtje, pasi në fushatë elektorale me vëmendje kemi përcjellë ne si organizata jo qeveritare, shumica e partive politike në fjalorin e tyre e kanë pas rehabilitimin, reintegrimin ekonomik, njohin në status të viktimave të dhunës seksuale, pra jemi mbledhë pikërisht sot këtu edhe njëherë për me përshu për mes medjave dhe për mes gjithë juve të pranishëm, zërin to që mos ngellet vetëm fushata elektorale apo premtime elektorale, po institucionet e vendit në momentin e krijimit apo mundësisë krijimit të parë, procesin ta përshpështojnë dhe vazhdojnë sa më shpejt për faktin se çdo gjë tani më është e krijuar për ta. Nuk kanë as edhe një arsye të vetëm për të dalë dhe për ta paraqitur si pengesë në mënyrë që ta adresohet e drejta për reparacion, një e drejtë e cila tani ju ka mohuar këtij grupi të ndjeshëm shoqëror në raport me viktima tjera të dala nga lufta. Nështë ta nuk du me zgjatë ma shumë e fjalimin tim për faktin se këtu i kam edhe dy përfasus të cilët kanë punu dhe vepru me vite tëra në këtë drejtim dhe unë dua dhe njëherë t'i falenderoj publikisht presidentin Jajaga, jo vetëm gjatë mandatit të saj, po dhe tani ma aktualisht prej pozicionit ku është, vazhdojnë të jetë zë përqus për viktimat e dhunës seksuale, jo vetëm brenda vendit, po edhe jashtë vendit, dhe dua t'ja ofroj mundësin që t'na epë një fjallë rasti, edhe për faktin se do t'ketë ka angazhime tjera, të dalë me një fjallë rasti dhe t'a përqoj mesajnë që nevoja për njohjen e statusit të viktimave të dhunës seksuale është imediate dhe koha nuk pret. Utrëri, presidente. Faleminderit, Feride. I nderuari ambasador O'Connell, e dashur Igo, përfaqësues të organizatave jo qeveritare, ju të dashura amika, zotrit e nderuar, është me të vërtet një nderi dhe kënaqësi e veçantë që sot jam së bashku me ju për të shënuar ditën e ndërkombëtare të kombeve të bashkuar për eliminimin e dhunës seksuale në konflikt. Kjo ngjarje po mbahet një kohë të rëndësishëm për procesin e njohjes dhe verifikimit të statusit për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Dhe në kohën kur ne po rimendojmë hapat që duhet të ndërmarrim për të ndërkombëtarizuar këtë çështje. Rruga për të arritur aty ku jemi sot ishte gjatë dhe të gjithë e dimi që ishte një rrugë e mundëshme. Që nga themelimi i Këshillit Kombëtar për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës në vitin 2014, kemi të kaluar shumë sfida së bashku. Jemi rrëzuar për të ngritur më të fuqishëm, u kemi qëndruar ball pengesave të panumërta për të luftuar akoma më shumë, gjithmonë duke gjetur forcën tek ata që kanë besuar në kauzën tonë dhe ne kanë mbështetur vazhdimisht gjatë gjithë këtij procesi. Është shumë e vërtet që neve kemi pasur vonesa të tmerrshme në procesin njohjes dhe verifikimit të statusit të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Por pas shumë peripetive, ne kemi kaluar të gjitha këto dhe më në fund ne jemi në një rrugë prapërsisht të duhur. Komisioni për njohjen dhe verifikimin e të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë është themeluar dhe po punon intenzivisht për të përmbyllur këtë proces dhe në njësjen e procesit të aplikimit. Aplikimit që pritë të njës në vjeshten e këti viti do të njetë një pikë thejse
për të gjitha viktimet e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Për herë të parë që nga pas lufta të mbijetuarit e dhunës seksuale do të kenë mundësin që zyrtarisht dhe natyrisht në një kushte të plota të anonimitetit do të kërkojnë të drejtat e tyre që ju takojnë me ligjë. Kemi pasur një përkrahje të fuqishme dhe jashtëzakonisht të madhe nga Ministrin e Detyrit, Punës dhe Mirëqenies Sociale Arbana Brashi dhe uroj që pasardhësi i tij të punojë me të njëjtin zel dhe me të njëjtin përkushtim për të mbërmbyllur ashtu si duhet këtë proces tani më të filluar. Kemi të vetëdijshëm se puna për të garantuar të drejtat e të gjithë të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë nuk do të merë fund me njëherë me përmbylljen e procesit të aplikimit. Në fakt, do të ketë edhe më tepër punë për të mundësuar që ligjet që zbatohet në praktik, që do të thotë se do të ketë nevojë edhe për nxjerrjen e akteve të tjera nënligjore dhe mjeteve të tjera administrative përmes të cilave viktimave do t'u sigurohet një kompenzim i drejtë dhe një kompenzim i denjë. Në këtë aspekt, neve nuk guxojmë të lejojmë vonesa të tjera. Çdo vonesë shtesë do të riviktimizonte dhe do të ritraumatizonte të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Duhet të punojmë së bashku dhe të çojmë këtë proces që neve kemi filluar së bashku deri në fund. Të dashur miq, njohja e statusit të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë dhe kompensimi i tyre është vetëm njëra nga disa halka të rëndësishme për të dhënë drejtësi për këto viktima. Dënimi i kryesit të krimeve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë është pjesa ndoshta më kryesore dhe më rëndësishme e gjithë këtij procesi. Refuzimi i Serbisë për të pranuar krimet që janë ushtruar gjatë luftës nga regjimi Milošević mbi popullatën në Kosovë dhe mungesa e vullnetit politik të Beogradit për të dhënë përpara drejtësisë ata kriminalë janë pengesa shumë të mëdha në përpjekjet tona për të ofruar drejtësi të mbi 20.000 grave dhe burrave që u bën sak i dhunimit seksual gjatë luftës si mjet i luftës në vendin tonë. Vazhdimisht u kemi kërkuar ndihmë partnerëve tanë ndërkombëtar që të shtojnë trysni mbi shtetin serb, por thirrjet tona fatkeqësisht nuk janë dëgjuar nga Bashkimi Evropian dhe nga organizata e Kombeve të Bashkuara. Fakti që nuk jemi anëtar i këtyre organizatave ndërkombëtare ndoshta po i komplikon gjërat edhe më tej. Megjithatë, neve nuk jemi dorëzuar dhe kemi rritur këtë çështje në çdo tryezë ndërkombëtare, ku temë diskutimi kanë qenë krimet e luftës, ballafaqimi me të kaluarën, paqja edhe pajtimi. Kam shfrytzuar çdo mundësi, si brenda, po ashtu edhe jashtë Kosovës, ta ngris këtë temë, këtë çështje në kërkim të shtigjeve të reja, në të cilat neve mund të ecim për të arritur drejtësi për të gjitha viktimat. Projektet e tilla janë mbështetur fuqishëm edhe nga ambasadorja e Kosovës dhe Zhvendet e Bashkuara Zonja Dora Qitaku, e cila pothuajse në secilin paraqitje të saj para Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuar i kërkon servisi llogari për mira vrasje, dhunime e rëmbime që u kryen nga regjimi i Miloševićit në kuadër të një kampanje ushtarake që kishte për qëllim zbastrimin etnik të shqiptarëve nga Kosova. Por duhet të rimendojmë strategjinë tonë për të kërkuar që organizata e Kombeve të Bashkuara të një së dhuna seksuale është përdorur si mjet lufte dhe krim lufte në Kosovë. Fakti se nuk jemi anëtarë kësaj organizate na detyron që të ndërmarrim alternativat e tjera për të treguar botës se çfarë krime të tmerrshme ka ndodhur mbi 20.000 gra dhe burra të vendit tonë gjatë luftës. Gjendëria e Bashkuar dhe disa shtetet e tjera miqe të Kosovës janë dëshmuar të jenë mbështetës tanë kryesor në këtë drejtim dhe për këtë dua të falenderoj mikun ton, ambasadorin e Britanisë së Bashkuar në Kosovë, ambasadorin O'Connor,
për një përshtetje dhe për prajë fuqishme që ka dhënë deri më sot pushtet dhe personalisht ambasadori për këtë kauzë. Mendimin e partnerëve si ish sekretari i jashtëm i Britanisë, zoti William Hague, paramesha Anali, dhe përfaqësuesja speciale e UNHCR-s, zonja Anali Gjoli, kemi arritur të përfshijmë Kosovën në fushatat dhe aktivitete globale për parandalimin e rrugës seksuale në konflikt. Në të njëjtën kohë, jemi duke menduar ide të reja se si ta përfaqësojmë Kosovën edhe në nisma që ndërmerren në kuadrin të organizatës së Fondeve të Bashkuara. Pra, ne do të vinë një sepse nuk jemi të vetëm në këtë luftë dhe në këtë betejë. Nga brenda, duhet të punojmë akoma shumë për të shtyrë së bashku këtë proces për para, si që është i humanë që ka të bëjme të drejtat e një lirë, për drejtësim dhe për barazim. Pra, si një qështje që duhet të rrjetë jashtë dhe përtejnë politikës dhe të jetë imune nga isari. Duhet të kemi dhe të gjejmë ende forës dhe bunet për të vazhduar të punën tonë dhe tutje, sepse kemi goqa punë në muajt dhe në vitet që vinë rinë. Ju falenderoj dhe dëshiroj të punë të mbarë të kësaj kërëse. Ju falenderoj shumë, presidente Jelaga. Natyrisht që ne jemi shumë një njohës, kemë qenë e fakt që kemë pasë mundësi që qështja e vikimave të dhumë në seksuali të adresuar direkt nga presidente Jelaga dhe për më të jo vetëm të atë njërës nga shumësi presidente Jelaga, dhe ta një vazhdojit të lërbonje dhe adresuarit qështje të te suazave të rajonit, po edhe për komparit vetëm edhe përqiptimet e mëra në Kosovë të Moskjen dhe njështura, po të dhinjën dhe vetër komparisht mundje e popullet ton, e bëjt gjitha bëj 20.000 personat të cilën ka në pësua kështë të tine, vëzime, abuzim të dërshu gjatë të rjonë së rjonës. Tani më gjëmi të kalet fjallin ambasadorit o konel nga vëtëria e bashkuar, dhe paraprakisht në emën të viktimave të të homoseksuale të afalirojnë që këtë avansoj që dukajen në vite në rrëtë në të atëm viktimave të homoseksuale për mes projekteve direkte. Kjo ambasat ka bërë që shumë gra tani më të jetë më të përqeshëm si në aspektin të shëndesol, psikologik, në aspektin ekonomik. Ka bërë që disa nga këto gra tani të jetë vetë lidere të marim jetën në duartë të tyne. Ka bërë që këto të mbjetore nga dukna seksuale të kalon nga pozicion i viktime dhe të jenë zë aktiv qështëri dhe të jenë model për të rëshëshri. Falë ju, shambasador, shumë nga tani janë në gjeni të kemi jetë. Natyrisht, trauma e kaluar për të mbetet endre në spit dhe endre vazhdojnë në disa nga to të kemë shqecime, qërë në rafqin psikosocial, apo në rafqin qëndësor. Mirë po, bërë nga dëshmëria e kësaj ambasadit të të ndimuar, viktimat e tunë seksuale, tani më ka dëshmuar që disa nga ato janë të afta të jenë lidere, të jenë modele, se si mund të te kalojnë këtë traumë dhe të i shërbim edhe grave të tjera viktimat të dhomi seksuale. Fjalla për ju ambasadër për me. Fërri, shumë të farinderi për ata në që keni kanë në dro, zoni prezidente, dro, zoni shiti, zoni beqaj, në luar, të fashësurës të cilë, të qërëqërës civile dhe të gjithi u të përmishëm. Është knaqësi, po që të shumë përqeqësi e madhe që sot jemi mbledhur në këtë rëjës për të beseduar dhe procesin për njohjen dhe të rëfikimin e statusit për të mbijetuar e demokës në Kosovë në ditën në komptare për eliminimin e dhune seksuale në konflikt. Të në kaluar 18 vjetë nga konflikti, po qërqen të mbijeturave të dhune seksuale e ndër me të qërqen për të cilin duhet lupësit është të mëzdoshme të punojë. Mbjetuarit ka nëvoj që të njëtë status e tyre dhe t'ja frohet në dikëmën konkrete që e meritojnë. Mbjetuarit të cekë që deri tani është e vëtë që shumë hapët e rëndësishme janë marë nga qeveria dhe nga shoqëria civile. Për shembull, është në nëshkruar vendimi i qeverisë për themëlimin e komisionit qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personëve të dhënuar të luftës në Kosovë. Dhe gjithashtu, janë emëruar anëtarët e këtij komisioni. Dhe kjo është hapshëm e rëndësishëm. Mirë po,
Përveç kësaj, vëzhgueshëm ishte ndukja po e trajnimit të ndryshme dhe programesh për zhvillimin ekonomik. Të gjithë këto janë hapa shumë të rëndësishme drejt trajtimit të kësaj çështje shumë serioze. Por kjo është vetëm fillimi i procesit i përfundimit. Zbatimi i vërtet dhe mbështetja duhet të pasojnë. Dhe shumë mirë që ne kemi pasur mundësinë të luajmë një rol në këtë proces. Nuk duhet të pretendoj që roli i ambasadës ose të qeverisë prezidenti ka qenë kuqe, po shpresoj që, që kemi luajtur një rol mbështetëse për ju aktivistë dhe aktiviste shoqate që kanë shtrifë në proces të përpara. Por fakt keqësisht kanë mbetur edhe shumë hapa të pazbatuar. Qeveria e ardhshme e Kosovës duhet të caktoj shumën e pensionëve. Prandaj, si që keni thamë, e juzën e prezidente, që të mos riviktimizohen të mbjetuarit, ky pension duhet të jetë dinjitos. Në pensionë që e të kërkojnë, ata duhet të jetë afë dhe të heqin jetën si pas nevojve të tyre. Të mbjetuar të jetë mbjetuarit kanë paguar shumë gjithë këto vitë. Andaj, një shumë e vogël pension është do të ishte diskriminuese. Edhe në kombëtarisht njihet si një pengesë për rinforcim të të mbijetuarve. Caktimi i shumës së pensionëve nuk mund të ndodhë pa përzgjedhjen e anëtarëve të sekretit të komisionit. Edhe ky sekretariat gjithashtu duhet të themelohet me vendimin e qeverisë së Kosovës. Ligjet e politikës së përgjithshme janë vënë në plan të përgjigjes nevojave të të mbijetuarve. Andë këto ligje duhet të zbatohen në tërësi. Qeveria britanike është angazhuar dhe përkushtuar të punoj në këtë drejtim. Iniciativa për parandalime e dhënës seksuale është një iniciativë globale për përtruare e qeveris britanike, e cilë gjithashtu në mështet këtë kaos. Në keni kërkrani në plotë, edhe të vartë të vazhdojnë të keni për krajnë e plotë të qeveris britanike. Do të vazhdojnë më të jutje të panëmë së bashku. Qëllimi është që të mbjetuarit dhe dhunën seksuale dhe fëmijët e tyre të mos falsojnë për ata që ju ka ndodhur, të mos ndjenë të neglizhuar mbështetjen institucioneve, e sidomos nga vetë qytetarët e Kosovës. Ne jemi të përkushtuar të punojmë edhe më shumë në hapë dhe arshme. Trajnimi e aktorëve e kush për dokumentime filmëve, trajnimi e anëtarëve të Komisionit Qeveritar, trajnimi e anëtarëve të sekretariatit e përkrajen e të mbjetuarve dhe duke nëzitër zbatim e ligjit për të mbrojtët të mbjetuarve. Jemi të përkushtuar të ofrojmë këtë përkrajen në mënyrë që të fillon proces i aplikimeve. Vetëm me fillimin e aplikimeve të mbijetuarit do të ndjenë rritjen angazhimit nga qeveria për rikrimin e adresimin e nevojave të tyre. Me fillim të aplikimeve të mbijetuarit do të fillojnë të mos ndjenë të tupruar apo stigmatizuar dhe maj rëndësishme të mos ndjenë të larguar nga shoqëria. Duhet të theksoj që tash më shumë se kur është koha që të mbjetuarve të ofrohet një drejtësi efektive dhe të rritet niveli i lëvizjes. Ofrimi i drejtësisë ndalon stigmatizimin e mbështetjes dhe jep një kontrproduktiv ndalimin e stigmës. Është shumë e rëndësishme që çdo shtet i botës luajë rolin që është nevojshëm për ofrimin e drejtësisë viktimëve. Fakti që të gjithë jemi këtu sot së bashku, transata përkushtuar jemi të punon për këtë qështje. Ne të gjithë kemi përgjegjësi të shtyrim këtë qështje për parë. Sa do që është e vështirë, duhet të vazhdojnë të punojmë shumë dhe të keni sukses. Edhe pse ka ndër punë të për të bërë, në shpesoj dhe unë besoj që me rritin e këtëre vendimve të mbijetuar do të fillon të ndihen të fuqizor. Ju përgëzoj për sukseset që ju kënë kryrë dhe në tash. Është diçka shumë e vlefshme që unë personisht e qëmoj, po me dojë që më rëndësishme që viktimet e qëmojnë.
ju rrit punë të mbarë, të një falënderit. Falënderit shumë, ambasador Kornel, falënderit do të gatishmërinë për të apërtuar procesin në mëtutje, për faktin se ne mendojmë që falë edhe të falë të në pare që e kënë falë në dhe vite, dhe për te mekanizma me instituna që kanë shpyrë procesin, tani kemi arritë në moment të rinë.